Qysh pa të ftyrë më ardhë, qysh pa të ftyrë më ardhë, qysh pa të... Qysh pa të ftyrë më Mos e ardhë. kam i... Mu për qato, ka, mu për qato, është për t'i ngrej. Babi. Jo, më i zemër që më ka rrej babi, po më ka marrë da, pi dashnisë madhe, ka më dhe që, unë me babi sa herë që vjen, që, që. E për dashnisë e kam unë, nëse jo, për shahallën. Zemër nuk pa kam mu, më të rrej, nuk më s'më kilon asë i gjim zemër, nuk më kilon asë i gjim zemër më të reja. Pse ha që. Oj, drit, o Lea. O, mirë. Hese, e zogi hallës. Hese më ka marrë male për ty. Vishti që më murë zemër më gëzim, shpirti hallës. E mos që shja. Mirë. Erdhëm. Mirë se erdhe. Pa qef që i kam ju pa krejtve. Si kjo muli moment. A erdha? Që gjakova, ba. Mas kret aty në betejave që ki boj erdha. Qysh pa të ftyrë më ardhë, qysh pa të ftyrë më ardhë, qysh pa të... Qysh pa të ftyrë më Mos e ardhë. kam i... Mu për qato, ka, mu për qato, është për t'i ngrej. Babi. Jo, më i zemër që më ka rrej babi, po më ka marrë da, pi dashnisë madhe, ka më dhe që, unë me babi sa herë që vjen, që. E për dashnisë e kam unë, nëse jo, për shahallën. Zemër nuk pa kam mu, më të rrej, nuk më s'më kilon asë i gjim zemër, nuk më kilon asë i gjim zemër më të reja. Pse ha që. Që shki ftyrë, me këshyrë. Oj, drit. Jo, për shahallën. Hallë të kom betu një herë. E ki majtë betimin. Më shele gojnë. Se u zumë. Hallë. Kur ja fjallin unë bëhet dhe shka. Nuk kam e qitë kërkush edhe 10 dit. Deri t'i laj paret edhe 10 dit që tu nuk bje kërkush. E ka rregullu Selimi, kemi fol me bankë. E ka fol. Në vërtetën, a. Nuk të vje kërkush. Po i ma? Apo më fol, hallë. Apo më fol që të reja. Djali hallës, apo më fol që të reja. Më bën halal. E kom dit, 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 e kom dit. Djali hallës. Unë se kom hup jetën, badi hallë për ty. Ma. Hima, hima. S'kom Më rajt fal. kur. Më fal, më fal. S'kom rajt kur. Zemra hallës. O, më bën halal, lal që të reha. Më bën halal, më bën halal. O, shpirti hallës. Shko për në kaj kafe. Atë të halla këtu, atë të halla, atë shpirti hallës. E ki babën e mirë, e ki babën e mirë shumë. Shumë e ki babën e mirë, shpirt, zemër. Më bën halal. Hektor, qa pune? Shi, Luj, si je? E mirë. E mirë. Mirë, Hektor, erdha pak me fol diçka shpejt, s'po të marrë shumë kohë. Fidonin bre takova pak ma herët, dul mu taku me Zenelin, veç vetëm ka kop një farë shqetësime. Fidani me Zenelin? Po, braj, me në një shkreti me dol me kry burrnish me ta, se din që me ta ma bet burra pësëm bën, ai veç ja pret momentin. A, u taku me Zenelin, a ka dalë më U të dol mu taku me ta. A, nuk e di, më Allah, ku do me shku kjo punë, apo kupton? Po për që ata Po, me më mujt, Nuk ka përfundim absolut kjo. me mujt me thirë sa su bo ma vonë se vallahi ai farë dejuze me qitë për para, e ku me di që ai bën djallit a. Dhe që pak. Ta ku ti blerimin? As në unë borë zishta me sillë, e vren. Çele Blerim, çele. Pss, Kur të vinë se qelë. Provove Fidonin thirre njerë Nuk e fol me qelë. ta. Thirre Fidonin provo vëlla. Në rregull. Ngëm, provo ti Fidonin, unë po dal pilshona për mas, se që asaj dhe ka dol, edhe mos po më mja thy menin rrugës, cake. Ej, Hajde, shumë faleminderit. ha. hajde ve mos tani çfarë fajndi. Alo? Alo, Hektor. Fidan? A je, a je në zyre? Po, në zyre, qëtu jem te Selimi, i kam edhe do punë. Mos rri aty as një sekond. Urgjentisht po më duhet te zyrja këto. Veç mundësisht sa ma shpejt hajde. Hajde, hajde se po vi. Ma sa të bukura me i hanë. Po në kohën tonë na nuk kemi, s'kena pas në kohën tonë, s'kena pas kësi gjona. O sa të mirë, o sa të mirë, o sa të mira. Në siguri kanë kushtua, po. Mm. Alo? Çka po thu bre? Ku? Ku? Kam kidnapu Fidonin. O, o, zot, o, ku ku për mu? O, ku që ta pa në mungi, bre? Kush e ka marrë? Që thirrni policinë, që thirrni policinë, bëni diçka ku ku për mu? O, no, bre, o, që ta pa në mungi, bre. Qysh pa të ftyrë me ardhë, qysh pa të ftyrë me ardhë, qysh pa të... Qysh pa të ftyrë me Mos e ardhë. kam i... Mu për që ato, ka, mu për që ato. Mos O, e të ti rri ngrej. babi. Jo, më zemër që më ka rre babi, po më ka marrë da pi dashnisë madhe, ka më dhe që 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 unë me babë sa herë që vjen që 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 E pi dashnisë e kam unë, se jo për shahallën. Zemër nuk pa kam mu, më të rrej, nuk më më s'më kilon asë i gjim zemër, nuk më kilon asë i gjim zemër më të reja. Pse ha që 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 shki ftyrë, me këshyrë. E drejtë. Jo, për shahallën.